Zif. Na fal vallah pak, se unë jam zë, e di si shkojnë, po më fal vallah, lypi falje, ha? Edhe unë, Zif, në emën tem, në emën të babës, në emën të vllavit, të lypi falje, burrat të lypin falje. Ma gjallë, ma gjallë pak falje, ma. Unë nuk të lypi falje, se s'jam kon aty kur ka ndodhën, për me të lyp falje. Edhe, ashtu ashtu, tollu së më. Aha, e masi pas harë puna kështu, e, Zifi ka marrë një vendim. E, ti Dull, dhe ty Enes, ja falim. Dhe këti burrit plak ju. Zif, aj mos më shërdhe shumë. O Zif, ja, do që një shpi teme vetë rreja, çka puna? Ani, leje, hatri djemve, dhe ja falje. O pis, qysh more babën tonë e detyron me të lyp falje? Valla që është nita. More ma falje, s'më kërkoj falje? Edhe one, ja pranova faljen, ama si kërkova falje. Po, po, unë ja fali, po falje se lipi. Edhe one, do qinor, hatri këtyne dëve, e pranoj faljen tënde. E qashtu, shtash, zëni sikur mos më ndodh kurrgjë. Bash ashtu. Njësoj. Ka dale, o Zif. A fat që shke me bon? Para, Po jo valla. s'kina bo saltën e në stop. Njësoj. Edhe unë. Qash. E, tash, Tash e na don qysh e na kon qashtu njësoj. e, one, ku ka me punu tash? Te une. Te unë. Ati te, ati te, Jo, te une, te une. ati te. Hojnes. He. Te une be, po qështu e lamne, edhe qështu e ka pas ti, ku ki punore në funit? Te te. Te une punon apet. Po që valla, a A, thëshe te që te. ki, veç pak, a më thëshe ti mu që ki të ka lavdru në stop, i mirë, i mirë, i mirë, që mërë ti, a më thëshe mua. Po. Jo, ma ti që thave që shtine diçka për këtë dhe për qatë unë u nervozohesh. Po, gjema, po dihet e Ti kush mos ka me i shtine, punu, ti mos i shtine, pse do me marr ti? A po ti Kishte kishte me. Këto unë punon. Te te punoj. E nis, te unë, ose ti madhe. Te te, te te punoj. E, pa she, e, Te unë e lam. Pa te te te. Ja, e, sa, E a me më shelegon se te unë punon? u e nis. Pisi një herë, këti mi ki përzi punë. o po ti, o po ti, di, E, shko, shko, Del jashtë! E, për mu, bre. Si kini ndru be lafët, bre. E për bëthën e Zifit ju mu përla vllazninja në shpi teme. E se e E, shëtë. bre, Hajde, vlla. marrë ju koftë. Ma, Ndodh, ma, dhe, s'ka ndodhë, s'kur s'ndodh, ma. A s'ka me ndodha, ma ti ma e men mirë. Se s'ka ndodha, s'ka me ndodha, ma ti ma e men mirë. O bab, ha, me shka ki dyqim që ravës, shka ka? Ha, o bab më kam bo se hire për më mlonë. ja, e kom dit, bre. A, i thash, tahir, tahir. Qënu, armatimin, qënu shpejt. Hajde bre ma shpejt! Si jam shluga juve! Hajde për të nuvar. Hajde. Hej, kadar, kadar të mirë mi vesh, kanë keme me vrat parin. Po, lejmë, unë këtë kam e qunë vëzdu, lejni, pasha Allahin. Ja, ja, pa ja pa unë e syt. Me sakic kam ja da kryet, bre. Ta marrë dhe sakicën. Çfarë sakice be ka, e ka automatin, hajde baba, hajde, hajde për para. Hajde. Hajde. Shile! Shile me njerë! U kada, kada, pa se ta he, shka kjo puna e të qile mshile, shka me mshile. Mshile venja qesin. Qajtëre sa? Po. Po pse me pasaj me mshile? Qajtëre e mo? E pse? Mshile po thëmë se... Pastaj, ka dole se ka më morë familje. Morë mshile... Ale, veç aty Të morë vesh ti. Po, është iski që hek, që pe mshili. Nuk e heki, po mshile, mshile me një, me një qesin këtu. Pe mshili, që, po është iski që hek aty, që pe mshili. Më të dhemsha iskën, po ka zotja, iska mi poni këto. Dil. Tahir! Tahir dile ma shpejt! Se as copat s'kan me ti mjellë për gjenaze. Dil, ojme të i. Dini be se me dhomë kena me ju hongër, ej! Ku e ki babën në dhëndër? Edhe, mos më pak, e që thire vëtë të rec. Mos me nëse mundet marrë parasysh, në kërkim falje as kur gjo. Kjo punë veç me gjak ka mu la. Ngoni burra, ju miqtë mi. Ju nuk keni faj, se qashtu e keni kuptu. Po, besoj që me m'lonë me jav spjegu, keni me më kuptu mue edhe kena me drejtu këtë punë. S'du kur gjo me kuptu o dhëndër. Firma ta vraj! U, nuk o në shpi. O detyru burri plak me lëshu shpin, për shka për një mosmarrveshje. Burrat a, a hikina. Burrat ikin kur s'kan faj. Po, nëse folet për burra, lene më jav spjegoj tash, edhe mirë mi vesh. Fol dhëndër, se jam në sytë të pa, se je tu kajt me zemër për atë pis babë. Ngonë mu, po hajde bojrëm hi mrena e bojmë llaf. Hajde, fol ma shpejt, hajde, hajde. Abdullah, hec, se burra din kështu, thirin konak. Qofim se se ka letë edhe aj. Arton, hec për para. Hajde bojrëm. A pa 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 pa. A shka poshën e sët? Arte unë e përzuni babën e vet, i shtini mes të vet mrena. Ka ka marrë ja zotit. Çka ti kallzoj unë? Drejtoj unë çka jam ulë, më kështu si plom hajdare me qingji rrugën. Ha va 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 va. Kallzom kunat, ç'ke puna, çka u bo? Qysh be çka u bo, ti a s'keve këto a? Po kunat ti apo veç që kesh tu gatu? Burri plak me m'bo sehire, veç për më më çuar të une. Marrja zotit, qysh me të lçu me sehire? Se ka po që kena dashni sinqerte, do keme plas prej natit. E, qysh e dallut ju që e ju ka bo sehire? Po, se di valloj Artuni edhe veç kur e kum ni fjalën sehire, mu dëk më kapi sehirja. Kuku, të lutna, çu del jashtë se unë tutna me ty me najt. O je poshtër. More çu del jashtë në çardak se krejt i kallzoj Dullës. Edhe ato që si ke thonë, për ty unë i tham Dullës krejt. Çu të lutna del jashtë. Ani, ani, hajde. Asnjë za. Po gaboni e qelë, po ti të brajt pari. Çfarë qelë, e? A, E më ha, ha, motra që rria e vjarë. Mirë, t'ja po pastaj, si kur që. Ma, njashtë ma. Që në mëre të derë, kam harru që shka kum po të durës me Arturin e gjina i madh, bre! Oh, ma pas kanë vra djalin, bre. Pastaj, pastaj, pastaj. Oh. Pastaj, pastaj, pastaj. Daj! Diq pastaj, e! Ua, ku ku e pas ka vra drejtori, po se ta herë, bre! Në qajtore të mërtën, bre! My God, çka të ndodhë më burë? Pa e bo se kojna, krejt të unë vinë shprasë këto, çka bo vakaf këto, a çka bo vlo? Ma të rrezikshëm, ma të rrezikshëm ka ka këta që kanë qajtore se se ata që i grojnë, më të rrë me një kukë për pjetë. Ngoni burra, Krejt çka ka ndodh edhe çka osht tu ndodh prej Iskës i kemi te dy shpit. Dhondër, a po fol a u çum? Pse nuk asht Iska krejt aty po ja lini, apo? Ja. Ngo. Prom e kish thirr Iska babën n'telefon. Edhe i kish thon që kom ra në burg e do pare duhet me ja dhon një avokatit për me nxjerr prej burgit. Po, i ka, qysh i kish thonë ai babës demek, mi lon paret te WC-ja që mos me pa kush a avokati, mos me njoft kërkush. Qashtu shkon ato punë. Edhe në qato momente kur ka dol, baba mi lon paret, ti e kishe pa. Po. Edhe kishe fol bile me ta diçka. Po de. Po unë kam mendu se Sehiri ato po. Unë ngoshe po tham bacit. Unë të ai s'më tha që pare po le aty. Ai more fshini dorën, tu mendu se ka bo me të flliqt. Edhe mu shkoi menja se veç Sehiri po ban. Po, qashtu është se nuk ka dasht mu marrë vesh që pare ka lon. Se edhe mu dje m'ka kallzu. Bile unë dola me lyp atë avokatin, se kogja nisa me dyshu për këtë punë, e zateta e nisin edhe dullën. Edhe vanova kogja shumë. Kur u ktheva në shpi, ja nisi edhe me mbërtit pse u vanove, shka u vanove, e dul kjo farë fjala e Sehirëv, edhe kogja shumë u përhap kjo punë. Veç e besa dhe nuk po nin mirë, e s'un e niti fjalën mirë, e këcej tana te puna tha kush t'kallzoi tha ty për sehire. Tana Elma e nisi tha pse me m'bo mu sehire, s'di shka do me thonë kjo farë pune, veç pa bigari hak, e hangër baba qët farë tollovije. Ja, valla, unë sen s'mora vesh. Jo, jo, ka keqkuptim këtu. Dhondër, a je i sigurt? O, në dynjo, për qerpiku vjerr mu, në kofsha do të rrejt diçka. Arton, fale kemi. Arton, hajde se drejtori ta ka pyet babën. Baba? Hajde ma shpejt. Qa kënë të zonave kunat? Zdi bre dhe krejt burrat dolën prej shpisë tonë, po mu met mu merrshin diçka s'mujta mu çu mi kqyrë. Ti, mo, krejt e këput ishe konë be, s'di që të kishin majtë të tët. A pe mshela, a pe hanë për krejt. Çu hajt, hajt, hen mrena se s'un po të Ja, këtu që janë të smuta për aty në do të m'ju rujt, vëlloj. Hec, hec, hec mrena po tam, hajt. Shka mi vogël, qysh me gjallë për këtë pes, po vetë më pa mshele derën, se pa e prej keq. O, pes be, o, kam me, o, kam me të vra ty, më more me tonë me mytë plakin, be, o, kam me të gri, sallat, kam me të O, Arton, veç pak sabër, Arton! O, po, o, Sabër. Me kesh se kum prej. Kadal, oh, kadal. Mos u ngutni, mos u ngutni. Ki, o, ko ka heli muve. Tu ardhë në çajtore, e di unë, e di. Oh. Ki ka thonë, ki ka thonë, Sa të m'vraje numra, ma mirë pe e baj vetë. Po e kish vra, kim qit derën e kish vra. O, ko me të, se ko prej. Po, nalë një veç pak, nalë nu! O, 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 ti maj mon, o, me. Kë erë këtu, ma moj ka altin kry. Erë kë, të la hytë, të kësi derë. Tha ka po Artur, mas di shka tha veç ku... O, o, pisi. O, veç pak, veç pak, me nalë në veç mirë. Qysh e ka Nalë nu! O, sabër bre! Një me qisha adetja, me vajtu për mi krija jo. Po, po, vajtu, Një, dhe pes, ka dalë. Kis ka del. Veç A thum, a thum. Veç Shaka, Allah i le pasi nur bën diçka. Inshallah, inshallah! Pasi nur Allah i le bën diçka. O po. Shaka pasi nur. Qysh javnen bata gisha, së nuk javnen? Tahir! Tahir! O, çu bo, çu mos më le kërkon. O, bëtë të Qu se i na pajtu e dine që ti s'ki bo se ire. E, më burri plak. Me bo se ire. Shuj be te be pes, ball mo. Hajde be po ka dole. Oh. Nuro, më zune, ma i fort pas ke qenë. Nuro, merë ma shpirtin. Jo, Tahir, jo. Unë e shpirtin s'ta marrë se s'ta kom dhonë me shpirtin. Hajde shkojmë shpi, hajde. Po djalin pse ma vrave, Nuro? Po, kërkush s'më ka vra o po. Këtu jam. Po kon keq kuptim, ja spjegova këtyne dhe morëm vesh. Ah, ah, ma bini gjifin bre, t'ja marrë shpirtin, sa i bëni këta? Ah. Po, dja bre, keq kuptim të ka kone, dja shpirtin, hey! Shka u bo mërë kështu më burë. Shka u bo mërë, ata ban faj, unë e ho. Shka, shka u bo mërë, pse mërë kështu mu më më gjithë se. Kuku, mërë, që që kum qillu pak i madh, që ka unë ma i vogël se dulla, më aty më këshin mytë mue. Jo be këta normal nuk janë o vlla. Jo be këta normal janë, po unë e budall, be be vallahi venin e pare, zon, pasha zoti për budallën. Pse mërë ishtë një hundë ku s'u më vjen mu, pse mërë zef, rrë për... Ka kështu shku be, që këpuca jemi. Nga në mirë çka pjo tham. Kjo çajtore shumë shpejt ka mu mshil. Për fat keq. Erdha prej gurbetit me investu në vendlindje vend tem. Po isha kom pa gabim. Njerëzit kishin ndrru, kishin ndrru koha. Këto, i thon mirë mëngjes, të këqysh tremt. I tho vllau, kujton se kina interes pse po merr me të mirë. Inshallah Zoti hajr e ban. Kjo çajtore do të merr. Vlla, ani me i besova Artanit ta jetu të Tahirit. I besova Artanit, unë e burr jam. E po mërë që rrëtë ke buza të kallzue. Dua, s'do me me thonë se sa çka të menojsh ti edhe çashtu duhet më konë. Ja, me mejt për mu, unë i kisha vra moti. Rashto që ja kom ledh bet ke. E, e, shele be pis. Ti një gruve së më peshtin dizgina, bre. E ti ke met me vra dikanin, ma i mën, bre. A nëse me bab, gruja është amanet i Zotit, duhet me këshirë si si të ballit. E, mëre, du, mëre, du. Po mos i shkon që ki baba? E. A të kish pas ajo gruja tije? E, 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 e. Po se kam babën, da i kishmi nanën, edhe atë të grujt i kishim. Njësoj be. o pis. Mos i shakon unë. Pale ku kishe lindi dikun ka India atje. Ishe kacaver si majmune për druna. Pse be, nanën a Indi se kena? E, bë, bë mos i llugave më shumë. Valla be kryt se di ku e ka. Qu thirrmën e elmën, t'ja shpjegojmë qysh është puna. Që të shkësë është është edhe në zërim. Po pse bre babën kështu, pse ma nxin jetën? Pse më shtin mi ro nër kom, mi lutu në nërë vet? E kur sa ti lutish? Po qysh bre bab pse mi lut, qysh? Burri plaku që ove i ke pe shpije, qysh mos mi lut? Unë dola ta qetësoj pak kryet e ta pini çaj ke Dritoni. Po le be babë se shumë mirë t'njoh ty, baba jem je. Unë e di qysh merr frymë ti, e le mo kur ki plane ma të fella. Më dhash ti. Dashin të më bëjnë me llaf. Po qysh bre babë, po ti e ke bo veten me llaf. Qysh i ke thonë njerit e kum fshi dorën. Po edhe unë me të pa nuk të kisha besu. E njeri kur del pi qenefit, çka bën o pis? Po qysh bre babë, po njeri kur del pi qenefit, shkon te çeshmja i lan durt me sapun. Po s'mirë ke vesh to pis, a e njeh murën ti kur piket? U e njoh edhe ato shumë mirë. Edhe koxha burrë u kallzu kur e kallzova rastin. Si bre? I ke kallzu se Iska është në haxh? Po i normal që i kallzova. Se mos mi pas kallzu, për me kishe meti si seherbaz. Ah, Iska bre, Iska. Ishallah deri tani se Suzak e ta hup posullën. E, me Elmën çka bojmë tash o bab? Atë pise s'e du ma në shpi teme. Thot ku do të shkoj unë ke baba jem, ata ma nuk e du në shpi. A ka shku? Ma, në të bëhet. More o bab, unë grue kam. Ani çka, se i ke grue? Ti i ri, martohesh, e unë që sa vjet jam pa grue. Ma, ma ti që mirë e ki, bile, bile pak e ki. Po ti mu mos e merr në qafë, o bab. E ti, ti, shife, e merre Elmën prapë, po ma mu mos më thirr babë, s'më ke hiç kurgja. Valla be bab, me menën që e ki ti, maje, të kuft, se unë s'kom çka bëj mu. Oj nuse, a mundesh pak me na lo neve vetë? Mirë be nusja, Si të kesh për me fol, fol. Jo, jo, shuj që ate. Jo, që do në shkë të baba jam? Baba, i jetu nusës, me gojën tane, të rritë qëtu se s'ta penga. Rri nuse, se dulla ha mot, se të foli ty. He, që është? Elma, nga babës, ka ndo një keqkuptim. Tahiri s'ka bo sehire. E kush më ka bo, pra? Rri be motër mos u mërzit. Kërkush nuk të ka bo. Krejt çka ka ndodhë, ka ndodhë një keqkuptim. Edhe pak janë shtu fjalë që s'e kena zanat na me shtu, edhe u ka bo e madhe, edhe sen, edhe krejt një mosmarrëveshje, qe ku ka ardhë puna. Ja, unë nuk shkoj tutna. Ani babës, rri. Shpinë e djegt nuk e kena. Rri te baba. Po, ke me shku kunat, se jeta nuk është një ditë e dy, po është e gatë. Au, po motër, mi njëherë të hartoni me të pa. Ja, ja, Bija jeme ashtë. Kurrkush s'mundet m'u përzi. Dine këta. Dulla, a e di që jena rrit na? Veç pej teje se kom pritë me thonë qëto fjalë. Na të kujtohet nona që na thojke. A kom thonë për mësë me për me nonën një qinër? An, rri, rri, hajde. E po rri kunot, masi edhe vllavi po të ban ven. E ti, Enes, thirrma vllavin tem le t'vjen t'u merr, se edhe s'po na zë këtu. Në, në, e, shova be, shova! Jo, këtë në të qes për shpia! A dhe shë burti? Hec, hajde, te burri jot atje. Bija ime, shko te shpia jote, se këtu s'ka bereqet. Këtu u bo bëth e krye me një vend. Hec, motër, shko. Shko ti. Shko se këtij dullës, një ditë një ditë ka me met me, me, me gisht në gojë, edhe qatë gisht, unë e kam me ta kput. Po ti, Dritan, ti ishe kozë një farë, një farë, një farë bizi i madh? Po, po. Po, asnjë fjalë kërkojna hiç. Jo, asnjë fjalë kërkujna, se ke kënë lëpë të më bëtë asëm një mëvë asë ku hiç. O pes, unë mas parë dhe dashtë me ty e dashtë. I ka ti. Pse më shatë bona, ne? Po qysh më shatë bona, e, a jenë në veti ti. Ke shku aty ke thonë drejtën e ka myt Tahirin. Po ku di marrë me myt njeri, kur ko mytë në njeri? Po qysh ka njeri folë ashtu, ka tonë? More ti këshim shit derën plus Tahiri shtrit? O lastik, Tahiri erdh këto, lypi besë te one, tha mshele derën, ti erdhe cekate në derë, kur ta niti zonin, tha e kanë vra Arturin, a ti pej, tu të pej, përziero të vik. Po çfarë po jo me gjerë se ko prej? Ah, ti do me thonë nuk i hiq gjerë që të farë punë, a? Po jo, more jo, çfarë gishti? Po ti a pse a rojtë me nuk të qërë ko preka? Jo, jo, unë e di që është i paprekshëm, që ata u çudita. Ka zjep shëpët. Llogarit ti, bane hesap edhe qëtë muj se shnatë se fal. Ha? Llogarit ti, sot kam qiro, sot kam borxh, du me mshil. Ka du me mshil? Jo, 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 jo. Na kena po zor dhe qëtina, s'di me mshil kurrë hiç. E, t'ja me zarta më shtimu me majtë këto, po ti që ti thirrë në polici. Shka të bona, më më thirrë policin, shka pas ti sot, jo? Shka të bona, vlla? Diçka, që t'ja kalejme, që të më llogarin, të në fund mujit. Me tavolina, me bardak, me gjygyma, me nërovet, falë kofshin kejt. I poshtër. Pes. E, i shofti polica, ta thirri policinë, a? E shkja me policin të kojt gjerë, sen s'ka po të vaj me ty, po ta këshyri. Nashta mos po të përzon sot, mire, hec, sen s'po të Ja, ja, ti sot mua s'e në përze, bash qashtu se kontratën fjak e ka deri në fund të mujit. Kur duhet e ta lëshoj. A hec pjollim na. Ku marr pare tash me vazhdu jetën, me jetu. Neni. Nga. Alo. Dush me ngu pa qare, se s'ka tjetër qare, ha? Po fol o Dull bre, a ka ndodhë nëherë mos me të ngua? Unë ti, du me të rrej. Jo që jo, se bë, karshi babës edhe e nisit, se s'u durum, mo. Qysh ata të kanë thonë ty për me mrej mua? Po jo be për ata. Marre ju kë, vëlla. Po jo be. Veç me bo nase E, edhe pak e kum tepru, të të mbroj, mbroj gje, mbroj gje, mbroj gje, mm. që bërëm pak, baba i qefin, bëse s'u durum, valla. Mëre, ti për i mes këke normal, s'kam faj që të thujnë ata të shpisë tone. Ojle, pa e kum tepru, be të të mbrojt. Edhe, jo që du të të rrejfi, pas nuk të rrejfi, po, veç po tere me bati i pak, sa të bindem dhe që jam të të rrej. Valla, hotri dashnisë madhe që e kam për ty, se kurrë s'të kisha leju. A, a nisë? A më ngam, veç gabon më prek me gisht ma të voglin, pa t'i shtin thojt n'fyt, nërë si bobës ta nuk e lan. O, besën e ki që s'të prek as me do. Ilma, goje babën, shko te burri. Se gjuna bre mu ka dhimë sot. Krejt problemet ja kanë lonë atina. Po, në baba pis çka të bon. Kujt pi thu pis bre, majmun bre. Për Tahirin more pata çka të mam shumë. Fal, fal, fal. O bob, a mo unë tutna prej sehirave. O Dull, a je normal? Suj le qonën tani, suj! Nusja pe rreh Dullën, ja, ja. Jo mre, Dulla ka të nusën, gjuna. A të më thonë në më thonë edhe një herë. U kry Dull. Ngonika, mos gaboni me dal asnjoni. Grue ka, shka do ban? E, sot e kallzoj vetën djali babës, cugari babës. Do të gruës me ja thi hundë bre kur i përzin qullat. Shqipe mos për të të çfarë çfarë vllazni të këshik isht. Po një tike. Tja du me na kallë një shpia. Ne. A kene folë mo? Jo! Ku njera?